Edhe mu burri që m'vdeq, mi ka lënë jetima, po. Tre jetima. A po mundesh me dalë, mi rrit fëmijët? Lloj, kam ka pak më shpenzime, shumë më bë. E social, a jeni në social? Ja, jo, social s'marr, veç të në doktore për fëmijë. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Së pari ju uroj Ramazan të lehtë e të pranuar. Jemi në fshatin Goshicë, komuna e Vitisë. Kemi ardhur me e vizitu një familje me jetima. Dy djem të kësaj shtëpie kanë vdekur në aksidente të ndryshme duke lënë gratë e tyre me fëmijë jetima e pastaj edhe babai i atyre fëmijëve ka vdekur. E ne kena ardhur me i shpreh ngushëllime familjes e po ashtu me e falënderu një mërgimtar që e ka ndreq shtëpinë kështu qysh duket. E pas pak do e shihni se si ka qenë. Faleminderit kudo që je, Zoti të shpërbleftë. E na po shkojmë po hapim derën edhe po i ndihmojmë pak Edhe po shpresojmë që s'kemi me harru se gjithë familjet e tjera. Hajde. Uh, mashallah, sa mire po sa mbo. Tash e sheni qysh u konë ma herët. Përshëndetje. Qysh je? A je mirë? Ça po ban? Seferi. No, pa mirë. A je lodh? Vllai që ka pa. Qysh po kalon? No, mi faleminderit. Dolëm pak me jau çel derën. Po, faleminderit. Me kqyr qysh po jetoni. Faleminderit shumë. Me kam po jeton ti? Jetoj me një djalë. Me një djalë. Tjetër? Kemi me grua, me një dy reja. Dy reja. Djem a ki? Një ndë. Një. Tjera ke pas? Kom pas edhe dy. Edhe? Ato mu kanë mytë. Ato kanë mytë? Po. Njëni me traktor, jo njëni me motor, njëni me dron. Aha, a kanë lanë djem çika, jetima? Ka tre fëmijë kanë. Ka tre fëmijë, gjithsecili. Po. Gjashtë, sa fëmijë janë krejt n'shpi? Gjashtë i kam një. Gjashtë. Ky djali tjetër s'paska fëmijë alo. Ja po. A po? A gruaja tjetër në tjetër vend ka shku. Aha. Ja, qysh po jetoni, Bac Ismail? Në vazhdo. Ha, a po keni idare, a ju? Po ka njerë ka, ka njerë s'ka. A keni naj të ardhur dika? Ja. Kërka? Ja. Jo, djali a po punon të punu diçka? Po punon ka njerë. Kur ta thirë? Kur ta thirë, ndërtim a? Po. Mm. E te sa vjet i ki? Kam 55. 55. E djem sa janë konë të ri? Njoni ka 27, njoni 23. 27, 23. Edhe i murr Zoti. Po. Zoti i mëshiroftë ata. A po del në kush me vizitu, a ju? Doli ka një, doli. Na po? Një mujë ka pak. A, në shumë mirë. Te, qa po ban ti? Po që gona ka shpia, sa një. Unë punoj kënë Konstantina i kosh me. A. Najtë, najtë punë. Po, po. Që muj me punu. A, po të zarë? Vshtirë, bo. Kur vdeqën djemtë? Vshtirë, bo. S'po kish një isha. A kanë dek dy të njëjtën kohë, një mas një? Pa i po një vjetë, një një. Apo, Zoti mëshiroftë. Inshallah Zoti nimon. Ndodhë shumë. Apo mundi me dalë me jetu, apo keni shpenzime, apo keni gjashtë fëmijë, ka gjaka lavlak. Sidomos me fëmijë pak ma problem. A, a janë shkollë fëmija? Ja. Këtë vogël janë? Dy vjetë e të Apo? A, Zoti madh. Dorë Zotit. Inshallah Zoti ju nimon. A keni pas vështirë për këtë dimër, a keni pas dru, a keni pas? Mirë, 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 kena kalu, mirë, jo, me thonë që po, mirë. Që pas edhe dimër që asë mirë. Po. Zoti ju nimoftë. A mund është të letër me qelë? Po. Po. Shtë, e keni 400 euro dhuratë. Faleminderit shumë. Prej gurbetit. Faleminderit shumë. Edhe gjona, gjona është i muri, ju këna ble me hongër me pi. Këtë shpi, kush e ka nisë këtë shpi? Po e pata nisë për djalin. Për djalin e pata nisë. Pas ka met gjysë. Na. Ka met, mos... Gjysë ka met. Po, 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 po. Se më në si kallabllak, sa mi... Po, kallabllak. Po, dhe si Zoti, qa me bon? Po, e ka marrë Zoti, qa me bon? S'pe shkeli që atje. Po trokas që to. Mirëmëngjes, qysh je? A je mirë? Qa po ban? Qysh po kaloni? Mirë, mirë, të vëllaj. A je mirë? Vëllaj, mirë, mirë. Krejt rahat? Vëllaj, nam, nam, që i kështë. Kina ardhë edhe njëherë me jau çel derën. Po, një faleminderit. Zoti e mëshiroftë vjehrrin që ka vdek. Po, vëllaj, na ka vdek, po shka me ba. Që sa ka vdek? Që tash që një muj. Që një muj. Po. Zoti e mëshiroftë. Faleminderit. Edhe mu burri që më vdeq. Po, qysh ka vdek ty burri? Me aksident. Aksident. Me kë? Mi ka lënë tre jetima, po. Tre jetima. E kunata jote sa fëmijë ka ajo? Aja tja? Po. I ka... A është edhe një këtu? Po. Po, sa fëmijë ka ajo? Ajo i ka e dy çika një djalë. Dy çika një djalë. Po. Do me thonë krejt jeni bashkë këtu? Ja, ajo është e dane. Ama kështu po jena krejt bashkë. Bashkë. Veç po. ajo është e dane. Aha. Po. Qysh e ki emrin ti? Egzona. Egzona, qysh po jeton Egzona? Vallahi, po mirë, mirë, kështu me na nimu, po na nimojnë, nam. Aha. Dashamirë. Po. Çka me bo? Kush ja ka bo shpinë kështu, mashallah? O, ko një i, lub, i Lubishtës, po emni nuk ja dihet njerit. Aha, i Lubishtës. Po, i na ka nimue. Aha, mërgimtara. Po. A e ka pa videon te na, qysh? Vallahi, unë nuk e di. A? Për qëto nuk e di, vallahi. Po, se vjehrra jote na tha që po. Po, pasha Zotin nuk e di, ama është një. A jeni të knaqt? Po, na, na, mirë, po çka me bo. Mirë ja ka ndreq. Mirë, mirë. Qysh u konë? Qysh ka bo shumë mirë. Qashtu është, po. A po merrni naj ndihmë diçka Egzon? Vallahi jo, veç të në për fëmijë marr. Për fëmijë. Veç. E social a jeni në social? Ja, jo, social s'marr, veç të në dhe për fëmijë. Veç për fëmijë. Po. E kështu si familje në social nuk jeni, a? Ja, jo, unë jo s'marr. Jo, a? Veç të në dhejtë. Aha. Fëmija çfarë moshe kanë Egzon? I madhi i ka katra, i dyti i ka që tash i, i ka bo tri, i vogli dy ban. Dy. Po. Do me thonë asnjëri në shkollë s'ka ka hala. Ja, jo, hala. E sa vjet janë bo që ka vdek burri? Vallahi, tash më duket që i ban për dy vjet, s'e di. Dy vjet. A po mundesh me ja dalë me rrit fëmijët? Vallahi, kam ka pak më shpenzime, çka me bo? Ka pak. Po. Me Zoti ju rujt. Faleminderit. A po del kush me ja çel derën kështu me nimu? Po ti be pa vjen qëto ka pak me pa e dikush kështu. Hmm? Me pa e dikush pa vjen qëto. Po. Të gjendjen qysh e keni mena? Po. Mirë? Mirë, mirë, na. Tek, a po nxëni me dru, po? Po. A keni pas dru për dimër? Fëmija vogël, po. Fëmija vogël. Kush po. e ka ble drut? A, drut kanë shku ma herët, kështu i kanë pas marrë mal. Mm, apo? E, zoti ju rujt. Ani se na veç erdhëm me ja bo për hajr shpinë. Faleminderit shumë. Edhe me ju shpreh ngushëllime për vjehrrën që të ka dek. Shumë, faleminderit. Edhe që të e keni 400 euro dhuratë. Faleminderit shumë. Për gurbetit. Edhe gjona është i mori kam ble. Ditë Ramazanit. Amin. A t'ja lona një numër telefonit njerëzve të mirë, edhe ata thrasin edhe ju nimojnë tani ma shumë, me emër të Zotit. Dashur njerëz të mirë, ju ftoj me e vizitu këtë familje me ndihmu. Janë në fshatin Goshicë, komuna e Vitisë. Janë me jetima, kështu që Ramazan bani sevap. Okej, a e thu? Që? Okej, që t'ja jap njerëzve. Numri i telefonit kësaj familje është plus 383 44 863 528. Ju ftoj me ndihmu me aq sa keni mundësi, sidomos tani në muajin e bekuar të Ramazanit. Egzon, unë po i bi ushqimet kadale. Po. A mundesh ti m'ja kallzu pak gjendjen mrena shtëpisë, kameramanit? Unë po i afroj ushqimet. Kjo kuzhina. Dhe dhumat edhe banjën që munësh. Allahu ju shpërbleftë. Faleminderit shumë. a. Jo, s'ka gjë. Inshallah s'kena me harru. Faleminderit shumë, Allahu ju shpërbleftë. Amin. Kala sa ma Jeni mirë. mirë, faleminderit. Është kënaqësi e madhe kur vjen te një familje edhe e sheh komplet ndryshe, sidomos këtë pamjen mbrapa. Po e ilustroj me një fotografi se qysh u kon e qysh është tash. Faleminderit prej atij mërgimtarit që as emrin nuk pja dikan. Për shkak se ka pas qef me mbet anonim. Hajdeni vizitoni edhe ndihmoni me atë sa keni mundësi. Fëmijët janë të vegjël, siç e pamë, 4, 3 dhe 2 vjeçar. E unë si gjithmonë di me ju falënderu që po vazhdoni mi gëzu këta njerëz, Zoti ju gëzoft, Zoti ju shpërbleft, e agjërim sa më të lehtë, e thirrni na iftar se nuk bëhet nami.